këtë të premte, Prive vjen me përplot ekskluzivitete. Nga Gjakova, 50 përgjigjet e Qumilit në 50 pyetjet tona. E ti me kamerë, a vëndër për mas, a i për Gjakovësa? Kush i dha fund lidhjes ende panisur mirë? Ekskluzivisht Melisa thyen heshtjen pas projektit Adios. Rrëfen të gjitha, përfshirë ndarjen nga Andi dhe thashethemet e fundit. Është më mirë kështu. Uki dhe Krusita, kombinimi simpatik i verës. Çka tutje? Nuk mungon as rubrika 60 sekonda me pyetjet e saj provokative. Për këto edhe më shumë se kaq, Liberta Swahiu ju mirpret në takimin e përjavshëm të premtën nga ora 22 në Klan Kosova.